Kamar shtatë dhe ka rritur të shkatërohet dhe të digjet plotësisht. Nasa informacione kam edhe nga një vënëntimi shkurtër që arrita të siguroj nga një punonjës, por jo i kësaj fabrike, por i një fabrike në gjitur me këtë fabrike që u përfshin nga flakët. Në momentin e parë të gjithë punonjësit që punojnë në këtë fabrikë, rreth 25 punonjës kanë qenë duke punuar, për shkak të tensionit të lartë nga OSHE-ja është bërë e mundur që një shkëndijë elektrike të përhapej në moment zjarri me përmasave gjigante, duke bërë në këtë mënyrë që flakët të hapeshin në mënyrë të shpejtë. Është arritur që gjithë punonjësit të dilnin dhe të ndireshin nga fabrika pa asnjë lëndim, fatmirësisht nuk ka pasur asnjë lëndim, që në momentet e para ka asistuar gjarfikët e Elbasanit, duhet të thuar që gjarfikët e Elbasanit kërkuan ndihmë edhe nga gjarfikët të tjerë të qyteteve të tjera, megjithatë në zonë janë parë rreth 5 makina gjarfikëse që i përkasin vetëm gjarfikëse së Elbasanit. Me aqsa duhet të kam informacione dhe në të moment e vend seksohet se fabrika nuk ka pasur asnjë lloj sigurie dhe nuk i ka marrë asnjë lloj mase për të bërë të mundur të paktën shuarjen e flakëve që në momentin që ka ndodhur. Dhe flakët kanë dalë jashtë kontrolli duke shpërthyer në mënyrë gjigante shtollum nga tymi që kanë mbuluar jo vetëm zonën e ish kombinatit metalurgjik këtu në qytetin e Elbasanit, por i të gjithë qiellin e qytetit e Elbasanit, ku edhe një herë tjetër qytetarët e Elbasanit kanë fatin e keq të vuajnë ajrin e ndotur dhe të thjesin ajrin e ndotur që prej vite shtjesin nga kjo zonë metalurgjiku dhe që duhet teksuar që ka shkaktuar jo pak viktima. Edhe një herë tjetër sot në orën 15 qytetarët e Elbasanit kanë thjesur për rreth një orë dhe vazhdojnë të ketë ende shtollu nga tymi, por jo të masave gigante, vazhdojnë të thjesin tym në ajër kancerogjenë, si që mund tjetë lënda plastike në këto momente. Po, është e dira... tema duke u punuar, mjetet gjatik të ndodhen ende në vëndin e njarjes, duke se gjithka tashmë është në eshkataruar, janë shkataruar jo vetëm pjesë të fabrikës, por edhe pajisje fotovoltaike që fabrika ka pasur vënd për të prodhuar energji dhe për të ndihmuar vetën e saj në prodhimin e energjisë. Më sa sa punonjësi i cili u punonua për ne, na theksoi faktin se tensioni i lartë momentin që ka ardhur ka i kaluar 240 volt, dhe kjo ka bërë që të ketë një shkëndijë të madhe. Mjetet gjarfikëse që ndodhen ende në zonën ku është flakat janë më të mëdha, por në ambientin ku unë raportova që në momentin e parë që pati zjarr, nuk është futur asnjë mjet gjarfikëse. Forcat e policisë janë në vendin e ngjarjes dhe janë duke punuar për zbardhjen e shkaqeve të plotë në Suedi. Po, Edira, do të qëndrojmë në linjë së bashku, do të ndjekim sinkronin e një punonjësi, sigurisht jo të kësaj kompanie, jo të kësaj fabrike, që ka asistuar në momentin e parë kur flakët kanë përfshirë ambientet e plastikës. Ndjekim për rëndësimin edhe kthehemi së bashku, Edira.